Gjyshrit dhe nuk i është kthyer nënës. Recep Gjuni, 58 vjeç, është ndaluar nga policia pasi nuk tregon ku ndodhet nipi i mitur i atit, i cili ka humbur jetën një vit më parë në një aksident automobilistik dhe prej asaj kohe jetonte me nënën e tij. Unë do të lidhem tani me kolegen Klodiana Haxhaj për të marrë detajet e fundit. Klodi, përshëndetje. Është shumë e trishtë kjo që vjen nga Durrësi, ku një nën 23 vjeçare kërkon djalin e saj 3 vjeçar për mbyllur 4 ditë më parë sigurisht ka gjyshërit e ti, ata të cilë duhet i kishtë mburoj, por që në rrasin konkret i kanë rëmbyrë dhe i kanë hequr nga nëna dhe nga familia e ti. Ta që një dhe tre vjeqarja, i e Gjuni, e cila ka denoncuar në polici rëmbimin e djali tre vjeqar, djali të saj tre vjeqar, 4 ditë parë, nga dy gjyshërit, Regjeti dhe Baria. Një dhe tre vjeqarja, nëna e tre vjeqarit, jeton në zonën e Kënetës dhe bashkëshorët i saj ka humbur jetën 12 muaj më parë në një aksident rrugor. Pastaj ka patur dhe konfliktet vazhdueshme me disë të rres dhe familjes bashkëshortit të sajtë ndjerë. Prindrit e bashkëshortit, dy personat të cilët janë të moshuar, kanë tentuar që t'ja marrin djalin 23 vjeçares në nënës të fëmijës, e cila ka kërkuar që djali të jetoj me të. Ajo është thyer në banesën e prindërve të saj pas vdekjes së bashkëshortit së bashku me djalin 3 vjeçar, por nuk ka denoncuar në polici kërkimet nga ana e familjarëve të bashkëshortit për djalin e tyre 3 vjeçar që kanë ndonë djalin e saj 3 vjeçar që kanë ndonë t'ia merrin gjyshrit e tyre. Ndërkohë që kishin bërë një marrëveshje që në fundjavë djali të qëndronte për disa orë tek gjyshri, të cilët edhe ata, sikur edhe nëna, jetojnë në një lagje në zonën e Ishtënetës në Durrës, janë pranë njëri tjetrit të dy banesat. Nëna është me origjinë nga Kupsi, ndërsa gjyshrit e tij nga babai me origjinë nga Dibra. Të shtunë vetë 4 ditë më parë gjyshrit kanë shkuar për të marrë dhe kanë marrë djalin 3 vjeçar për të qëndruar disa orë në banesën e tyre, por në orën 3 pas dite, atë e kunë nëna prisë djalin në shtëpi, nuk e kanë sjell gjyshrit. Që ka bërë që nëna me ngulim të kërkoj shënimin e saj, djalin 3 vjeqarë dy gjyshrëve, të cilët i kanë thënë se nuk e kanë më në shtëpi. Atëherë e dëshpëruar, ajo është denoncu, ajo ka shkuar në drejtorin e policisë të Durrësit, ku dhe ka denoncuar rëmbimin e djalit 3 vjeqarë. Ndërkohë që policia e Durrësit bën me dije se ka nisur kërkimet për djalin 3 vjeqarë, ka ndaluar gjyshin 58 vjeçarin Gjuni, i cili qëndron i ndaluar aktualisht në policinë e Durrësit, ka marrë edhe në pyetje gjyshen, por asnjëri prej tyre nuk ka treguar se ku e kanë dërguar djalin nipin e tyre 3 vjeçar. Ndërkohë që nga ana e policisë nuk dihet, ende nuk është zbuluar se ku ndodhet fëmia. Janë bërë disa kontrole banesash tek të afërmit e dy gjyshërve, por deri tani djali nuk u gjendur dhe nuk dihet se ku është. Ndërkohë që nëna e tre vjeçarit me lotin sy shumë e dëshpëruar, 4 ditë pasi nuk e shikon djalin e saj të mitur, ka ardhur sërish te policia e Durrësit ku ka kërkuar ndihmë nga ana e uniformave blu për gjetjen e djalit të saj të mitur. Burimet nga policia bëjnë me dije se janë bërë disa kërkime në banesa të ndryshme, kryesisht tek të afërmit e dy gjyshërve, po deri tani nuk është gjetur djali 3 vjeçar, ndërsa kontrollet po bëhen edhe në Kukës, edhe në qytete të tjera ku kanë të afërm dy gjyshërit. E pas nënës, e cila kërkon nga ana e policisë së Durrësit me ngulim dhe në gjendje shumë dëshpëruar të gjendet djali i saj 3 vjeçar. Vetëm pak çaste më parë nëna ka dhënë edhe një deklaratë për mediat, ku ka kërkuar nga ana e uniformave blu të gjendet djali i saj mitur 3 vjeçar të kthehet pranë saj. Hola. Me qartë, do doja ta ndiqnim së bashku intervistën. Yes, edhe së rëndësishme.